Do të kalojmë tutje tek një material që na dërgon në Manhattan të New Yorkut, ku ka e fundi kosovaro-amerikan për edukim. Ditë më parë organizoi mbrëmje fondbledhëse në të cilën u mblodhën rreth 50.000 dollar amerikan. Fonde këto të cilat u dedikuan studentëve nga Kosova për studime në universitetet e SBA-s përmes fondit KF. Ndër shumë të pranishëm në këtë ngjarje fondbledhëse, i pranishëm ishte edhe Wesley Clark, ish komandant suprem i NATO-s për Europë, i cili ndër të tjera ka përgëzuar KF-in për arritjet e tyre për edukim dhe në përgjithësi për atë se çfarë po bën fondi kosovaro-amerikan për Kosovën. Ditë më parë në Manhattan të New Yorkut, KF, Fondi Kosovaro-Amerikan për Edukim, organizoi mbrëmje fondbledhëse, ku sponsor medial ishte Radio Televizioni 21. Në këtë ngjarje me karakter fondbledhës u mblodhën mbi 50.000 dollar amerikan. Fonde këto të cilët u dedikohen studentëve kosovar, të cilët përmes fondit KF do të studiojnë për universitetet të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Vlen të ceket se në këtë mbrëmje, në cilësin e folësit kryesor, ishte i pranishëm edhe generali Wesley Clark, i cili komandoj me forcat e NATO-s gjatë bombardimeve 78 ditëshe ndaj caqeve serbe në vitin 1999, fushat kjo që ndali spastrimin etnik dhe genocidin e Kosovë dhe soli Serbin para kapitulimit. It represents and it has responded to the education needs of more than 80 countries. More than 40 languages. Duke i përshëndetur të pranishmit, udhëheqësi i eventit Gazmen Gjumbalaj potencoi se KF-i si dhe të 10 programe tjera në rreth 40 gjuhë dhe mbi 55.000 student nga vende të ndryshme të botës i menaxhon Këshilli Amerikan, i cili udhëhiqet nga Dan Davidson. Bazuar në punën e deritashme, KF ka qenë programi më i mirë për përgatitjen e duhur për më të mirët nga Kosova dhe deri më tani ka shkolluar mbi 80 student në studimet postdiplomike në për universitetet më të mira në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët pas përfundimit të studimeve kthehen në Kosovë ku edhe punësohen dhe japin kontributin e tyre, përfundoi Gjumbalaj. Mysafir special i mbrëmjes ishte generali Wesley Clark, të cilin e prezentoi presidenti i Këshillit Amerikan Dan Davidson. Duke ju drejtuar të pranishmeve, Clark tha se ndihet shumë mirë kur është në mesin e shqiptaro-amerikanëve, të cilët kultivojnë vlerat e larta familjare, patriotike, si për Kosovën, ashtu edhe Amerikën. Ju përgëzoj edhe për arritjet me fondin amerikano-kosovar për edukim. Ju lumt për atë që po bëni për Kosovën. Në vitin 2012 isha në Kosovë dhe takova disa nga studentet e këtij programi. Asnjëherë më parë nuk kam parë ndonjë program studimi jashtë më efektiv se programi i KF-it. Pata një bisedë e këndshme me ta, të cilët nga shkollimi jashtë sjellin idetë, përvojën, qasjen dhe perceptimin amerikan si dhe punojnë së bashku dhe bashkëpunojnë nga viti në vit. Ju duam shumë dhe dëshiroj që Kosova të jetë yll ndriçues në Europë, sepse Kosova ka qenë pjesë më rëndësishme e karrierës dhe jetës sime, përfundoi generali Clark. And we love you and we want Kosova to be the shining star of Europe. It's been the biggest part of my life, biggest part of my military career. Në vazhdim për kontributin e programin KF, mirënjohje David Gotas ju nda Amy Manning, ndërsa generalit Clark ju nda mirënjohje nga asambleisti New Yorkut Mark Gjonaj, si dhe nga kushtrim Sheremeti në emër të Ministrisë e Diasporës e Republikës së Kosovës. Në këtë rast, generali Clark kujtoi edhe takimin e gushtit të vitit 98 të presidentit Clinton me generalet e lartë me 4 hyje dhe amanetin që i kishte dhënë atëherë presidenti Clinton. I was a commander from the U.S. European command, as well as a NATO commander. And he put his hand on my shoulder and said, Wes, I know you're going to take care of the Kosovars. Wes, unë jam i sigur që ti do të kujdesesh për Kosovarët. Gjë kjo që i kishte dhënë shumë kurajo generalit Clark, i cili e vlerësoi lart presidentin Bill Clinton dhe kontributin e tij. Më pas, një koçiri mbrëmjes Gazmen Gjumbalaj falenderoi sponsorët dhe përkrasit, duke veçuar Radio Televizionin 21
si dhe gjithë bashkëpunëtorët e tij.